Pastro, zemrën tënde për mendimeve të këqija ndaj tjerë. Rato vetin, heki hasetin. Rato vetin, mos qo zili të tjerët, se së ndryshohet gjendja atyne. Mos qo zili, pse filoni me pas që ka që pasoni, pse djemë të filonit me dal matë zëtë së të mitë, pse filoni mu martu në usën e ka matë mi së temën, pse filoni qika mi martu në filon vendin ma pasanik se e jemja, pse, shumë pse kanë me të lodhë, zilija ta shkatron zemrën, vla jemi musliman. Heke zili, ka pas kaderin e vetë, ti s'mush me ndryshu, vetëm vetën e rëndon, nëse s'menon keq për tjerët, ki me rahatu vetin tëndë. Përdej kërë kështë e përcaktu, kërë kështë e përgzu Resulullah s.a.s. një sahabi me gjennet, tu qenë me sahabën brenda, kështë e thonë, ky që ka marë që ta, që ka me hi, që ky është gjennet li. Dhe ata sahabët u habitën për kështë ka thot gjennet li, dhe kërë e panë u fut një njeri normal, pika të abdesit halaj piknin të hynë gjami, nuk ishte i dalu me i badet veçantë. Të nesër më për sëri të prit në gjami, dhe për jemë sëmë që kuj që pëhen është gjennet li. Për sëri njëti person. Tri dit radhazi, atër u qurë një sahabia dhe shken shpit ti. Për menajt, kërkoj me bujt të ajë dhe i ofroj mësafir lëku. Me islama, nëse një njeri kërkon prej ti e me ardhë edhe menajt, të ti derin tri dit e ka këtë drejt. Me ardhë, si musliman edhe me qëndru në shpit e muslimanit, vladve të musliman. Dhe i kontrolloj gjatë tynë e ditve, nuk po diçka të veçantë, as namaz ekstra, as ibadet ekstra, as agjerim ekstra, as sadaka, sikur të tjerët ishte. Dhe u habit, dhe i tha, ditën e fundit i tha, o filan, jo aq kotë së koti kom artë të këtin shpitande, por e kam pas dëgju një fjallë, pejgamberi sallam, para disa dite për ty tha, tri ditë rresht që kjo që bëjnë gjami është gjennet li. Qëfar një meti me të kalzu Resulullahi që ti e gjennetit dhe gjennetit heqin në ftyrë tokës këtë pejgamberit a.s. sallam. Allah në ta koftë me ta dhe me Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qa ke bo? Unë zvrejta diqka ekstra, a ka nëj sekret që e bënë e unë nuk pëjdi, jo valla tha që kjo jem, qa po më sheqe që kjo jem. Skam kur gjotë fshetë. Qështë e jetoj jetën, edhe para te e më ka jetoj. Veç nëse të hynë pun, thot kurbi me flajt, e pastroj zemrën ta me kretve jo bëj halalë dhe binë gjumë. Nuk metet për kërkant kur gjallë. Nuk kom haset ndaj kërkuj, që të zemrë të pastër, që ky që e pastroj zemrën e ti prej urrejtjes, hasetit, zilis, smires, Allah ja pastroj gjunahat dhe e bane që tjetë banori gjenetit. Se për në gjante me gjennet litë, se gjennet litë s'kan haset.